Përshëndetje, emri im është Francesca dhe në këtë video do t'ju tregoj se si të konfiguroni dhe instaloni pajisjen përforcuese Nokia Beacon. Zgjidhja Nokia Wi-Fi realizohet midis një apo më shumë beaconave, të cilët komunikojnë në mënyrë inteligjente midis njëri tjetrit për t'ju siguruar një mbulim perfekt Wi-Fi në shtëpinë tuaj. Rjeti realizuar përmes kësaj zgjidhjeje është një i vetëm dhe homogjen. Ju lëvizni lirisht në shtëpinë tuaj dhe sinjali më i fortë ju ndjek kudo. Është e thjeshtë për instalim me ndihmën e aplikacionit Nokia Wi-Fi. Le të shohim se si funksionon. Në paketim, ju tregohet se aplikacioni Nokia Wi-Fi mund ta shkarkoni nga App Store ose Google Play. Aplikacioni do të na ndihmojë për gjithë procesin e instalimit. Aplikacioni do të na kërkojë të skanojmë kodin QR që ndodhet poshtë pajisjes. Hapi tjetër, vendosim beaconin në prizë. Dhe pas kësaj, me një kabel internet, e lidhim atë me modemin tuaj Nokia. Kjo është lidhja beacon router me internetin. Nëse dëshironi të shtoni beaconat të tjerë, tashmë ata janë të konfiguruar, mjafton të vendosni në ambientin që dëshironi të mbuloni. Bëni kujdes, vini re dritën LED që ndodhet sipër pajisjes. Në rast se është e kuqe, do të thotë që është larg beaconave të tjerë ose mund të ketë interferenca siç mund të jetë frigoriferi. Zhvendoseni beaconin në një ambient tjetër, duke u siguruar që drita e kuqe të kthehet në blu. Së bashku me beaconat e tjerë, tashmë kemi krijuar një rjet mesh Wi-Fi perfekt. Vazhdoni aktivitetin tuaj duke shijuar mbulim të plot Wi-Fi kudo në shtëpi.